U zgjova sot në mëngjes në fshatin e Fterrës. Një fshat që është rreth 15 km nga plazhi i Borshit, se atë ka plazhin më të afërt. U zgjova në shtëpinë e një çifti të vjetër, të cilët më ftuan mbrëmë në shtëpi dhe më thanë që kanë ftuar dhe shumë të tjerë. Ka pasur shumë të tjerë që udhëtojnë nëpër këto vende dhe i kanë ftuar të gjithë sa herë kanë parë rrugës. Është ajo gjëja që kur unë udhëtoj nëpër Europë, u them që ne në Shqipëri jemi shumë mikpritës, i presim të gjithë. Nuk është se do ndodh ditë për ditë, e di, po. Një herë që ndodh, dy herë që ndodh, më pëlqen se më bën të ndihem mirë për vendin tim, mbi të gjitha dhe për njerëzit që njoh. Ndihem mirë se meqense themi që jemi mirpritës, puna është dhe t'jemi, jo vetëm ta themi në teori dhe pastaj rrugës ku sheti edhe ku vete. Edhe më pëlqeu shumë, më pëlqen sidomos historitë, ato historitë e vjetra, filane kështu, ai kështu, dolëm ne të njohur më në fund. S'njeshim në fillim, po pastaj pyet këtu, pyet atje. Dolëm të njohur në shumë vende, se jemi në afër normalisht. Edhe kishte edhe histori tjera, histori e ujkut të tërbuar. Kishte dalë një ujk i tërbuar nga mali, hëngri njërin, u tërbua edhe njeriu. Edhe që thonë u tërbua ky, e kanë te ujku e kanë, nuk e di fiks tani nga pjesa e medicinës se si bëhet kjo gjë, po u tërbua njeriu, thonë, aq e vran pastaj. E helmuan, jo ujku, njeriu, na që tërbuar edhe mos tërbonte njëri tjetër, se ta me dhëm njeriu. E të tërbon. Kam seriozisht këto gjëra, janë historitë vërteta. Edhe dëgjova edhe ca histori tjera, familjare, këte, ande, ku shërdi, ku shi, ku që bë. Në një pranë zjarit, u kënaqëm, hëngrëm, folëm, edhe në fund fjetëm. Këto gjëra për cilat kam dalur dhe mbëhet shumë qefi, vërtet. Se për këto kam dalur rrugës. Kam dalë për shiun. Edhe shiu do bjerë, është bërë gati... Gati natë, vetëm re ka nga çdo vend, në qofë se e shikoni. Vetëm re. Ja i gjithë vëndi. E tha koha do bjerë shi, tha. Do bjerë shi, po do bëjë namin, jo do bjerë shi. Edhe unisa, e do ikim rrugës tani, se kemi akoma. E rreth. Rreth 3 orë në këmë këshu si që bëjë unë avash avash. Me këto çantat se është çantë rënd. Me shkop, me telefon. Me dorë, me gjitha. Me këti shikoni, jo telefon këshu të shikoni në Instagram. Se. Këtu ku ishim ne, s'ka që duhen Instagramin, jetojnë, është nga njerëzit më të pasur, shtëpinë e kanë, vëndin e kanë, pensionin e bëjnë ilaçe, do thuashti, po gjërat që duhen që kanë rëndësi, në këto vënde i kanë. Pastaj gjitha tjera që bëjmë ne sikur na duhen, me Instagrame, me kompjutera, ku dhe gjitha to, askanë që duhen, askanë që duhen. Kemi rrugë akoma për të bërë, shpresoj të mos bjerë shi. Por ashi, do futemi në një vënd, do e gjejmë dhe atë. Hajde se kemi rrugë, hajde. Se bashkë dhe bëjmë të rrugë, e peti.